Shefja e delegacionit të përershëm të kuvendit të Serbis në Asamblen Parlamentare të Këshillit Europës, Biljana Pantic-Pilja, tha se apsira e Serbis për manovrim është shumë ngusht për para mbledhjes e Komisionit Politik ku do të votohet raportit Dora Bakojanis, në të cilin është bërë rekomandimi që Kosova të pranohet në Këshillin Europës. Bakojani do të prezantoj raportin dhe qëndrimin e saj, të cilin fatkejsisht ajo e ka ndryshuar në krahasim me 2 javë më parë. Do të ketë një diskutim dhe pritet votim edhe 2/3 e votave do të jenë mjaftueshme për të kaluar raportin. Duke patur parasysh se atje nuk ka asnjë delegacion rus dhe që nga janari as delegacion i Azerbajxhanit, hapësira e Serbisë për manovrim është ngushtuar shumë. Për sa i përket numrit të miqve tan, u shpreh Pilja. Krahas rekomandimit që Kosova të pranohet në Këshillin e Europës, raportuesja Bakojani shprehu mendimin e saj në media se antarësimi i Kosovës do t'i sillte të drejta të shtuara komunitetit serb, edhe të gjitha pakicave të tjera në Kosovë që t'i drejtojnë gjykatës europiane për të drejtat e njeriut, e cila si pasaj do t'u sillte mbrojtje më të mirë, edhe për këtë Pantic-Pilja tha se kjo është një deklaratë shumë hipokrite. Ajo kujtoi se vetëm 2 javë më parë Bakojani ka përsëritur me vendosmëri disa herë se do të jepte një mendim pozitiv vetëm kur Kosova të plotësonte 3 kushte për kthimin e tokës së manastirit të Deçanit sipas vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2016. Unioni i komunave serbe që është obligim me marrëveshjen e Brukselit dhe shpronësimi i tokave. Lidhur me letrën e dërguar nga Bakojanis drejtuar presidentit, kryeministrit dhe kryetarit kuvendit Kosovës, në të cilin thuhet se të marrin përgjegjësi dhe të respektojnë të gjitha nenet e marrëveshjes Brukselit dhe aneksit të saj në Ohër, duke përfshirë dhe formimin e Unionit Komunave Serbe, shefja delegacionit përhershëm të kuvendit Serbis tha se nuk ka peshë, sepse është dashur të përmbushet 11 vite më parë. Për sa i përket qëndrimit të anëtarëve të Këshillit Evropës, nëse mund të ndikojë nga njoftimi për daljen e mundshme të Serbisë nga Këshilli Evropian, në rast se Kosova do të pranohet në atë organizat, ajo tha se është e qartë se ata nuk janë rehat me këtë njoftim. Ata mendojnë se ne po bëjmë bluf dhe treguan se nuk respektojnë asnjë parim demokratik. E kanë nxjerrë jashtë Azerbajxhanin në janar. Tani do të pranojnë Kosovën. Nëse pranohet Kosova, pres reagimin e shtetit Serbisë, potencoi Pantic-Pilja. Edhepse Serbia është formalisht në rrugën europiane dhe aspiron të bëhet antare me të drejta të plota, lëvizje dhe deklaratat e fundit të presidentit Aleksandr Vučić tregojnë krejtësisht diçka tjetër. Siç shkruan media serbe Nova, lideret europian vazhdimisht ofendohen dhe sulmojnë nga militantët e partisë së presidentit serb, sidomos Gjermania, një vend kyç i Bashkimit Evropian, ndërsa hapja e kapitujve të negociatave ekziston ende në teori. Lëvizjet e fundit të udhëheqjes shtetërore janë treguese Serbia po devijon intensivisht nga rruga europiane dhe po e kthen timonin drejt lindjes, pra drejt Moskës. Konferencat e Vučićit me ambasadorin e Rusis, Aleksandr Boçanarçenko, po bëjnë gjithnjë dhe më të shpeshta, ndërsa ata takojnë regulisht pas ngjarjeve të mëdha politike. Vučić së fundmi kërcënoi se Serbia do të largohet nga Këshilli i Europës, nëse atje i sigurohet një karikë Kosovës. Ai nuk ka nguruar as ta quajë eurodeputetin Andreas Schider plak, kurse Viola von Kramonin u rryese e Serbisë. Ish ambasadorja e Serbisë në Rusi, Jelica Kurjak, sqaroi se lëvizjet të tilla të Beogradit i përshtaten Rusisë, e cila është mjaft larg Europës dhe lojtarëve të mëdhenj. Të dy shteteve u shkon për shtat t'i tregojnë popullateve të tyre se kanë miq besnik dhe të vlefshëm. Kurjak nuk ka dilema se autoritetet në Beograd kanë probleme me Bashkimin Evropian, veçanisht me Gjermaninë. Prandaj sipas saj duat të tregojnë mbështetjen e një fuqie botërore që është antare përhershme e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Kurse Aleksandr Popov nga Qendra për Rajonalizim nënvizoi se politika e Beogradit duket shumë konfuze për opinionin. Sipas tij, nëse Beogradi fillon të ndërmarrë hapa drastik, siç është largimi nga Këshilli i Evropës, reagimet do të jenë edhe më të ashpra. Por Popov thosë se nuk pret që kjo të ndodhë.
Një politikan i respektuar, i cili shfrytëzoi pozitën e tij të lartë për të mbrojtur pozicionin e Kosovës, posaçërisht në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, nuk do të jetë në dispozicion për të luajtur rolin e gardianit dhe promovuesit të interesave të Kosovës në Gjermani. Bëhet fjalë për shefin e komitetit për punë të jashtme në Parlamentin e Gjermanisë, Michael Ruth, i cili nëpërmjet një postimi në platformën X njoftoi se do të rihiqet nga politika pas 27 vitesh. Ruth njihet gjerësisht për publikun kosovar si një ndër politikanët më të zëshëm në mbrojtje të pozicionit të Kosovës dhe jo vetëm në politikën gjermane. Ai ka qenë njëri ndër iniciatorët kryesor të letrës së 10-ra ligjionsve europian-amerikan dhe shefave të komiteteve parlamentare për politikë të jashtme, drejtuar niveleve më të larta diplomatike në Washington, në Bruxelles dhe Londër, ku kërkoi një qasje më e ashpër dhe më e vendosur ndaj Serbisë, dhe po ashtu rikthimin e ekuilibrit në dialogun Prishtinë-Beograd. Me largimin e Ruth nga pozitat e kryetarit për politikë të jashtme në legjislativin gjerman, ngushtohet edhe lista e mbështetësve të qeverisë Kosovës në nivele të larta në Berlin, në një kohë kur marrëdhëniet mes ekzekutivit kosovar dhe bashkësisë së organizuar ndërkombëtare janë në gradën e fundit për shkak të degenerimit të bashkëpunimit diplomatik.